Ethi, gjeloze e për Kiarën, ja çfarë tha ish-banorja teksa Luizi këndonte në sken. Luizi dhe Kiara kanë qenë në qendër të vëmendjes pas finales së këtij reality show, nga më të ndjekurit në Shqipëri, me fansat që i ndjekin nga do. Vëmendje ka marrë edhe në festat e organizuara pas spektaklit, siç është edhe ajo e mbrëmjes djeshme në një klub nate. Teksa ishte duke performuar në sken, Luizi mori edhe Kiarën, me cilën këndoi edhe këngën e bërë për të me ty. Por kjo nuk i ka pëlqyer as pak Efit, e cila duket është bërë xheloze. Në një video që po qarkullon në rjet, shihet se Kiara dhe Luiz janë duke qëndruar në skenë të dy dhe këngëtari i këndon ndërsa moderatorja i qëndron pranë. Në sfond dëgohet zëri i Efit, e cila shprehet që të dalin edhe ish-banorët e tjerë në skenë të rinë kot si Kiara. E forta do të jetë të dalim edhe ne në skenë të rinë kot, ashtu ka dalë ajo. Por i kot atje, dëgohet të thot Efi. Me sa duket, marrëdhënia mes treshes që dikur ishin shumë miq brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri nuk është më një lloj.